إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. Vëllazër të nderuar, xhamatli të respektuar, të gjitha falënderimet dhe tërë lavdit i takojnë më të drejtë Allahut Dhul Xhelal, i cili është Zoti dhe furnizuesi ynë, i cili i vetëm i jep jetë dhe i vetëm i merr jetë, i cili na mësoi, na udhëzoi, na drejtoi me pejgamberin e Muhammedit alayhi salatu wassalam, shumë na nderoi. Përshëndetje dhe shumë selavate Muhammedit alayhi salatu wassalam shumë i dërgojmë. Familjes tij, shokëve ti dhe mbar ummetit ti derin ditën e lahtaris, dita e ringjalljes, dita e drejtësisë, dita kur do dalin të gjitha sekretet mbi faqen e dheut dhe do të përgjigjemi para urdhrit të Allahut. Allahu me rahmet na trajtuf na ditë ya Rabbi. Vllazën, thot Allahu në Kur'an: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Gjuhën shqipe ky ajet, ky citat, do me thonë ju ummeti Muhammedit, po na drejtohet neve, jeni komuniteti më i mirë që e kam nxjerr në faqen e dheut. Pse? Sepse ju i urdhnani njerëzit në të mirë, i ndalani njerëzit prej të këqijave. Krejt këto e bëni se keni bes Allahun, wa tu'minuna billah, ju keni prun bes, keni sjell iman, keni bes Allahun, keni marrë Zot Allahun, krijuesin e gjithësisë. Duke u nis nga ky parim, Muhamedi alayhi salatu wassalam me shokët e tij e përhapi nurin Islam në katër anët e dunjas. Edhe të dashurit e mi, sa që u përhap ky Islam, edhe të njëjtën kohë njëri prej halifëve të tij, Harun al-Rashidi, i cili llogaritet nën sundimin e tij një territor gjigant i madh gjeografikisht, shumë i gjan administrimi i tij nën flamurën e Islamit, derisa doli një ditë dhe i kqyr keret dhe ju tha: shkoni ka të doni, kudo që ta zbritni shijun, bereqeti i asoj buke do të vijen e depot e mia. Aq i gjerë edhe i gjatë dhe i madh gjigant ishte harta gjeografike e muslimanëve të asoj kohe. Mirë po të dashurit e mi, çka ndodhi me kalimin e kohës? Muslimanët fillun me ranë gjumë, fillun me ju shishmu gjumi, edhe armiqësia e madhe e armiqëve të dinit Islam e bëri që besimtar të kurrën, besimtar të përqahen, edhe duke na përqa e duke na sundu, duke na përqa e duke na sundu. Mirë po doli në shesh premtimi i Allahut, cilin e tha me gojën e Muhammedit alayhi salatu wassalam, që tha Muhammedi alayhi salatu wassalam, këtë hadith e ka transmetu shoku i tij, e ka pas emrin Temim ad-Dariu, që do me kallëzu tash. Ky Temim ad-Dariu, para se bu musliman, u kon i krishter, bile u kon pop, prift. Kur e ka pa Muhammedin alayhi salatu wassalam, e ka pranu Islamin. E ka pranu Islamin me automatizëm, pse
atje në librat e tyne ka shkru për Muhammedin a.s. Edhe më automatizëm e ka pranu islamin. Edhe u bon sahabi i devotshëm i Muhammedit a.s. Ky është që ka po dëgjallin me sy. Kena me sfigu inshallah në herë për dëgjallin. Ky e ka hupë rrugën me anije, zbashku me disa shok, e uzatet me atë shajtan të mallkum, i cili thot është i lidhun dykun e disa ujdhesa, po është temë në vete. Këtë dëmi me Dariu, thot e kumni me vesh të mi, të thonë Muhammedin a.s. Të thonë, le jebluganne hadhe l'amru, ose hadhe dinu, ka me mri kjo fe, ma belega lejlu wal naharu. Shqip i bjen, ka me mri kjo fe, aty ku ka mri dita e djelit, edhe ku e rruk nata apo terri i natës. Është feja Allahit. A mune dikush me nal dritën e djelit, qaq ka mundësi me nal thirrjen e islamit. Mirë për të dashurit e mi, i lumi ai që pranën, i lumi ai i cili për të punën, i lumi ai i cili me të jetën, edhe mbi të gjitha i lumi ai i cili vdes me të. Allahu na mundsoft ja Rabbi. Allahu na mundsoft. Edhe halo kohë diçka më shumë, e i lumi ai që rin gjallët me të. E dini vllazën të dashur, sepse Allahu te barekuhu taala nëse e qel Kur'anin e sheh qysh i thret njerëzit. Cila fjalë më shumë ti në Kur'an përdoret? Fjalën më shumë ti që ka thirr Allahu njerëzit është me fjalën o njerëz. Krejti ka thirr Allahu. O njerëz. Pastaj është fjala e dytë. O bit e Ademit. Krejti ka thirr. Pastaj është o robrit e mi. Qërëti? O robrit e mi. Mas pari ka thonë o njerëz. Tani o bit e Ademit. Tani ka thonë o robrit e mi. Kuj ka përmend kufarët me emën o kufar, njëherë, 2, 3. Pse thënë djetarët, ato i përmend ata të cilët ju ka vullos zemra me kufër e me shirk, kurse të tjerët cilët halon nuk e din edhe janë të hamencum, ata i fton me emra, do të thot i fton me thirrje të veçanta o njerëz. O bita Ademit, këtë jena bita Ademit a.s. O robrit e mi, e jani se e vetë mja rrugë kjo. Edhe ne vllazët të dashur kemi me kom një ndër përgjegjësit para Allahut, që na jena pe babe pe nane musliman, pe gjyshe musliman, na jena me temel musliman, alhamdulillah, sepse të partet të në pranun islamin. Mirë për të dashurit e mi, ata tjerë që halarë dhe për qark neve janë të hamëncum, edhe një pjesë prej bejve tënë, prej vlezërëve dhe prej motrave tëna, që bartin emra tënë, e bartin gjuhët e tëna, që flasin zi e tërë për këtë din e për këtë iman në emën të demokracisë, apo në emër të një përparimi të imaginuar. Ajo është përparimi imaginuar, ai nuk ka realitet aty absolutisht. Për këtë arsye, neve, kër thash fjallën përgjithësi, do të bartim bisupet tona kur dalën para madhnisë Allahut, ne e kemi kryer detyrën si duhet. Cila është detyra jonë? Detyra jonë është sjellja jonë. Këtu për mu sjellë mirë nuk ka nevojë me kry fakultet. As nuk ka nevojë me dit harddiskun e kompjuterit, as nuk ka nevojë me një folderat për mi radhit rrjetet sociale në të. Nuk ka nevojë. Sepse është shumë e lehtë, është me ramje të lirë. Qysh hoqë fini me ramje të lirë, sjellja e mirë, ramje e lirë me sjellje të mirë, bëhet që dërë e që të në zemër, edhe atë fjallë që zdën dikush me ta thonë ty, ti mos ja thuj dikujt. Atë vepër që zdën dikush me ta punu ty, ti mos ja puna ati. Shumë kallaj është kjo. Shumë letë kjo. Sepse përderisa është letë, e ka lyp Allahu, marrë është qudime insan. Shumë letë është mu sjellë mirë, mas pak ti ka sjellë të mirë. Shumë letë mu sjellë mirë, mas shumë ti ka sjellë të keqe.
Shumë sjellje të keqe. A e dini vllazni ku është hileti kësaj pune? Shkaku i kësaj pune është se na nuk jena të vetëdijshëm që sjellja e mirë është pjesë e ibadetit ton. Pjesë e ibadetit ton. Po, sikur na që na tu bu. Edhe ju jeni duke më ndëgju. Dëgjimi ju është ibadet. Ju tash me fol nuk bë me fol. Allah ju ka ndalu. Unë do të me fol. Ju do të më ngu me vëmendje. Për shkak se për këtij pozicionit Allahu më ka ngarku. Ky është ibadet. Ligjerimi im është ibadet. Po dhe dëgjimi juaj është ibadet. Edhe mu sjell mirë me prindër, e me vllazni, e me shoqni, është ibadet. E kur njerëzit ta kuptojnë që është ibadet, është adhurim, si me thonë la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, që na ka ndëruar Allahu me këtë islam, me këtë shahadet, që ka jeshu Allahu këtë shqiptari me këtë shahadet. Kur që s'kish mujt me e gzu, e me nëru, e me jeshu, e me lulu, e me zbukuru këtë venin ton, ma shumë se me shahadet. Për këtë arsye, një prej emërtimave të kësoj feje, sa Allahu e dënë këtë fejë së është e ti, e ka qujt në gjyrim. Në gjyrim e ka qujt. Allahu me këtë islam këndon e udhëzën, respektivisht këndon e ngjyrus. Ja jep ngjyrën e islamit. Ja jep ngjyrën e islamit. E venin ton e ka jeshu me islam. E më këtë islam të dashurit e mi, vallahi na kanë xhelozi shumë. Sidomos ka shite rreth për çak që i kemi shumë të pabes. Allahu na mbrojt prej kurthave tyne ya Rabbel Alamin. E ne do duhej të jemi më vizionar. Për të qenë më vizionar, do duhej me kom më besimtar, sepse vetëm besimi ynë ne i qel syt e zemrave tona për të rrugtu drejt të ardhmes tonë. Këtë mundësi që e kanë ndrru të partë të tonë, e kanë dhonë gjithë shka për jetës tyne, edhe shpirtat i kanë rreziku, pa edhe kokat i kanë dhonë për këtë paqe, këtë siguri që sa të ne e gëzojmë, dikush nuk është duke e trajtu seriozisht edhe sinqerisht. Për këtë arsye porosia kësaj hutbe, trajto mirësinë e Zotit ndaj teje individualisht apo kolektivisht me punë aktive, apo don mja kthy Allahut, ktheje me punë, me vepër, jo me fjalë, jo me deklarat, jo me nifak e me dyftërsi, por me modesti edhe me trimëri e guxim. Po t'jesh modest do të më konë trim. Vetëm trimat jenë modest, vetëm trimat falin, vetëm trimat pajtohen, sepse ata jalojnë Zotit, Allahut te baraka u taala, edhe kërkojnë ndihmën e Allahut dhul xhelal. Prandaj popull, ne na ka dhënë mundsinë Allahu që të punojmë më shumë, që të mësojmë më shumë, që të angazhohemi më shumë, që të jemi më të vetëdijshëm. Ja kemi emanet, klumit Zot ati i kof shumë fal. E këtë emanet të dashurit e mi, kemi me dhënë përgjithësi para ti kur do dalëm një ditë, sepse Allahu dhul xhelal i ka sprovu të partë të tonë, por ata kanë qëndru, por edhe të njëjtën kohë e kanë gjetë rrugdaljen prej asoj sprove. E ne vllazën ta gjejmë rrugdaljen prej epsheve dhe prej kojtave që na kanë rrethu. Po, prej kojtës, prej epsheve, prej ligsiveve të shpirtit edhe të zemrave tona. Sepse njeriu i ka me vete, madje kanë thonë për dietarëve, s'ka njeri që e bën një gjuna, e që Allahu dhul xhelal nuk ja qënë dy ushtarë të vetë. Ata janë në shpirt, ti nuk i sheh, po i ndjen. Ti nuk i sheh, as nuk i prek, po ata i ndjen, i përjeton shpirtnisht. Cila është? E para u brenga, e dyta është vujtja. Ti ki mu brengus, s'ki qare po u brengus, edhe ki me vujt për që ati mkatit. E për me umbrojt për qësoj brenge, mës e bën. Po, mës e bën. Por në që e bona, që u bon, atër mës prana me vujt, cila është rrugdalja për mës me vujt, është më u pendu para Zotit, edhe hakun e huj me ja kthy robët Zotit. Edhe hakun e huj me ja kthy robët Zotit. Po e bone, ki me vujt, po nuk e bone, edhe nuk pranove, li që ki me vujt,
po dhe kim u brengus, e këto brenga kanë me të ngulfat, si me konë rahat. Andaj vllazën, që i kthehemi Zotit seriozisht, të hapum një faqe të re për hatër të Allahut, se kena me dal para Zotit. Ky Islam në e mush mendjen, ky Islam në e mush zemrën, ky Islam në qësën shpirtin, ky Islam në bashkon, ky Islam në përafron, ky Islam mbjell paqe, qetësi, nuk mbjell terror e shantazhe të radhti. Ky Islam është për njerëzit që kanë zemrën e bardhë. Ky Islam është për ata njerëzit që kanë vizionin e madh. Ky Islam nuk është për ata burra cakat të cilat nuk u gjojnë me dal për një mosë të zezë, ethet në bark i hin. Nuk ka për ta. Ky është për ata burra të cilat janë vërtet njerëz që kanë frikë Allahun Dhul Gjelal. Allahun na mundsoft. Edhe çdo thirrje tjetër që ka qenë të kaluar në afërt, anti-islamiste, dhe ka qenë antikombëtare, anti-shqiptare. Plestet tonë pa kry shkull, asë një ditë shkull, nuk e kanë pas, po e kanë juft tradhtin e shkaut. Edhe pse e kanë artikulu Shqip. Po kush u konë armik më i madh se Ali Shukria, kallëzëm ti mu. Kush? I shqiptarisë, i popullit tonë, i venit tonë. Qa ju ka thonë njerëzve tanë? Qa ju ka thonë? Bile tu krenu edhe tu e nënqmu lëjin e vetë. Qërëti, tu e nënqmu lëjin e vetë. Tu ju thonë shkijeve, qka përmi qitë në dyzen shqiptar të kalaj, veç bukën ja unal, edhe në moral i prek. Mirë po, të dashët e mi, populli jonë shumë i menqër. Ja, shumë i menqër. Kanë bo shumë fëmi, nja 3-4 i kanë qunë përëndim, ta kanë punu rabadapa, nja 3-4 sajde orat i kanë livru, tjertë dë jetën për këtë ven e kanë dhuru, edhe alhamdulillah ja ku jemi të dashtujt e mi, edhe nuk u realizu thirrja të rretharit, nuk u realizu alhamdulillah. Mirë po, a dini pse? Se ata prindrit tanë, edhe gjyshrit tanë, edhe paraarsit tanë, ata kanë pos një element vërtet në zemër, në shpirt. Ai element ka fillu mu zbe në gjoksa tonë, ka fillu mu largu prej kokave tona, nuk u dënë mu largu. Aja është me pas bes Allahun. Me pas bes Allahun. Wallahi një që shkolla kryj, e një që në magistratura, doktoratura, sa që diplomat e tua kanë mundësi shleperin me të rzu, nëse s'ki bes Allahun, e si tutesh Allahut, që t'ka fal, e t'ka kriju, e në këtë dynjot ka prezentu, të në të mirat t'i ka dhuru, pasha Zotin ato tituj, veç kanë më bo argument kundrejt teje, nesër në ditë kiametit. Hiq pa shku atje, po këto kanë më konë argument kundrejt teje. Andaj mos të lodhet kja rini, duke bredh poshtë e lartë, e tu ha më nësu, a mja nis, a mos mja nis, a mu fal, a mos mu fal, a me rujt këtë radit, a mos me rujt, a me u bon si kur qysh pe ham pazare, a që ka me bon, ja, ti e ki metodën e qartë, ti e ki modelin e thjesht, modeli ytë është aty ku i thuhet buk, aty ku i thuhet uj, e ky buk, e këta uj, fillohet me bismillah, e përfundohet me alhamdulillah. Kjo është jeta jonë për të cilën kemi me arrit kënaqësinë e Allahut Dhul Gjelal, sa hadekës, mos harroni, natën e vorrit edhe ditën e kiametit, kur para ti një ditë kemi me dal. Kur para ti, inshallah, qysh jemi të bu sot, e qysh jemi të kënaqë sot në këtë gjumë, Allahu kabul në e boft, ja Rabbi, na mundsoft Allahu me faqet bardh, me dal para dizarit Allahut Dhul Gjelal, me dal para madhnis se Allahut Dhul Gjelal. Mirë po vllazni, na dit, shumë ka me pas njerë që kanë mi pas ftyrat e zeza, shumë ka me pas faqezi. Allahu na mundsoft ja Rabbi, pleqetrije, grafëmije, keq ka jena në shqiptari, të kemi faqet e bardha para Allahu të Dhul Gjelal. E vallahi l'adhim, tash e kena mundësin, tash rasti ideal është sot të dashurit e mi, ti mos e humb këtë rast, ti shfrytëzo këtë rast me ibadet, me kthyrjen tonë drejt Allahut, duke qenë mirënjohës edhe falendërues, pastaj edhe modest para të afërmit të tu, para njerëzve tu, para xhamatit tën, para kojshive tu, para krejt çka i ki, se vetëm nuk bëhet, vetëm veç Allahu bën, veç Allahu mundet, kurse na tjerët vetëm nuk mundom.
Allahu na lehtësoft e na udhëzoft e na falë se na është pak e zgjatëm, por po ta dëshirë të fjalime i thonë e inshallah Zoti e ruan këtë vatan, e na ruan këtë iman, mos dosh Zoti më na u hiq e zoni prej minareve tona. Sikur më kujtohet 99-ta ku sajde nuk kesh erë shqiptarie vllazni. Wallahi çka kanë bosh kijet gërdi e kanë preka gri e haj me det sa që të zeza, sa kurthat e krejt vllazën i rënun xhamiat, e boshatisën shtëpijat, e ne i rëzune, ne i shkatrun infrastrukturat tëna. Wallahi ladhim, qaj që ka po zemër dhe gjak shqiptari e besimtari Allahut ka kajt. Kem vujt njerëzit tonë, si sa të më kujtohet, sa të det isha i plagum në Stamboll, kur një plak shqiptar ish i rritun në Turki, shqiptar e folke Shqipen ma mirë se na krejt këtu vllazën të dashur që e kish lënë emanet baba i ti, gjyshi i ti, tha Allahu inshallah mundson popullit tonë ta mu kthy, po nuk u kthym tha. Wallahi, po nuk u kthym tash. Wallahi tha, ja nisi po kon plaku, e ja nisi atë që me kajtë smujti mi vazhdu fjallë. Masi e që të sumë e i thanë uj me pi, e i kale i farë vërmoku që të të populli e i ngushtim, tha, valloj nëse s'kthejemi sët, tha, sa jenë këthy, tha, të portë të tënë, në Sanxhakun e Nishit edhe në Sanxhakun e Pazarit. Shqiptaria para 150 vjetë i ka pos 2 Sanxhaka, e ka pos të Nishit edhe ka pos të Pazarit. Krejt Shqiptari u kom, krejt Gjami u kom, krejt Islami u kom, krejt Mezan Muhammedi u kom. Ku janë sët? Allah i dashti, i madhësht Allahu, u pranun lutjet e ulemave, u pranun gjaku i shahidave, u pranun vaj i jetimave, a zemra më kollët për jetima. Ata të cilët kanë vujtë si kanë prendet të dashurit e tyne, të dashurit e mi, u pranu. Dhe Allah u po një mrekulli që 100.000 vjetë, apo 1.000 vjetë, njëherë 1.000 vjetë ndodhë kja, që ata të fes tjetër, minimu fes tënë, e më na këthy në vendin tënë. Kur s'ka ndodhë, njëherë ka ndodhë. E këtë mundësi të arrujmi vllazni, jo me gjynohet tëna, me tradhtit tëna, me pabesit tëna, me budallakit tëna, me budallakit tëna, të prishemi edhe ta humbëm atë mundësi, sepse kemi me morë qërtim të madh pej Zotit, pastaj edhe prej shahidave tonë, se mundësin që e o dha Zoti, pse nuk e shfrytëzut. Veç i tonë, leta merë men të gjithë, papa i madh, e i vogël, plak, e gru, e fëmi, krejt qka ko kja shqiptari, letë e bën një pytje. Qysh kena mu përgjigjë na para shahidave tonë? Qysh kena mu përgjigjë, kur kanë me na thonë, pse nuk e shfrytëzut mundësin? E pat mundësi me bo shtet, pse nuk e shfrytëzut? E pat mundësit me jetu të lirë, pse nuk e majtët? Pse? E këtë mundësi që na ka dhuru Zoti, vllazët e dashur na duhet me shfrytëzu. Allahu na mundsoft, e qofshit faqebar dhe na bëni halal, i Zoti qofti i kënaqur dhe razi me fjalët e tona, me qëndrimet tona, edhe na mundsoft Allahu të bashkuam edhe të njëjtën kohë të sinqert dhe të sigurt dhe serioz të rrugtojmë drejt kënaqësive ti, ai ka mundësi, i lutemi dhe i përgjerohemi vetëm atij. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa usalli wa usallim ala khairi khalqillah nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vllazën thot Allahu në Kur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid. Vllazën
Thotë Zoti në Kur'an: "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Mos u shqetësohuni dhe mos u dorëzohuni se ju jeni më të lartit, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Allahu na mundsoft e na udhëzoft e qofshit faqe bardh e faleminderit vëmendje wa aqimus sala dhe thirrë ikametin e bënu gati me fal farzën e xhumas. Allahu akbar.